Po ta them me bindje që Indri është le të themi ne e themi në gjuhë popullore rrot në rrot me nivelin e realit, në çfarë kuptimi? Në kundër sulme, kundër zbritje. Është aq i fortë saqë i ngjason realit. Unë kam evidentuar në studio i vetëm skuadrën në botë që ka kundër sulin më të fortë është Real Madridi, që është i paparashikueshëm. Dhe po të shikoni lojet e tyre edhe sot në ndeshjen derbit kupës që bëri me Barcelonën. Në çdo moment që të një fitimi topi, për ne që jemi trajnerë e kuptojmë, ata nuk bëjnë tërheqjen si Itali mbrapa, siç vjen Giroud, që vjen terzo uomo. S'ka terzo uomo në Spanjë. U fitua topin mes fush, direkt vertikal për sulmuesit, ata nisën si raketa. Dhe Interi po i ngjason Realit me Martinez, Lautaro, me Turam, me futbollistat mes fushor Çangulu ai turku i cili po shënon gola rregullisht. Realin po ashtu. Barejnë, pra, kanë një repart mbrojtës me një mesfush, së bashku me dy sulmuesit që krijojnë një barrikad, vinë shumë shpresë zbresin në fazën mbrojtëse, pra luajnë një futbol që është për t'u admiru. Dhe nuk janë një hap para për t'a theksuar, janë dy hapë para ndaj skuadrave të tjera italiane.